Një prej figurave më të rëndësishme të mazhurancës në vitet 2005-2009 ishte drejtori i Kesh, Gjergj Bojaxhi, ka lëshuar kritikat forte ndaj qeverisjes aktuale. Në emisionin një intervista, Bojaxhi ka sqaruar se mënjanimi i tij nga Partia Demokratike ka ardhur për shkak të modeleve të ndryshme për qeverisjen, pasi sipas tij, gjatë mandatit të dytë, qeveria Berisha ka ndjekur një model në kundërshtim me interesat e Shqipërisë. Modeli që un kam pasur nuk ka ndryshuar. Modeli i qeverisjes ka ndryshuar, kështu që sa ka ndryshuar. Unë do thoja rëndësisht. Negativisht. Po unë mendoj që është për nuk është në të mirën e Shqipërisë, padyshim. Kurse dikush tjetër mund të mendojë në të kundërtën, që është në mirën e Shqipërisë, domun padyshim secili ka mendimin e vet. Por unë mendoj që është totalisht në dëm të vendit si model. Duke analizuar procesin e zgjedhjes së presidentit, Bojaxhi ka deklaruar se një kryetar shteti i Partisë Demokratike ishte konkluzioni logjik i ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008. Për mua moralisht, paktën kjo opozit, fakti që i propozoi këto ndryshime, as moralisht nuk ishte drejtë. Dhe përfundimi i këtij procesi ishte logjik, apo? Për mua ishte konkluzion logjik i ndryshimeve që u bën në 2008. Gjergj Bojaxhi ndërkaq ka sjellë detaje nga gjitja e majës më të lartë të botës, Everestit, duke sqaruar se ekspedita u ndërmor këtë vit në nder të 100 vjetorit të pavarësisë.